Po mirë be bacë, qysh po thu ti me ju përgjigj unë kundërshtarit. Të kallzon bacë. Dhelpnës duhet me ju përgjigj me dhelpni. Ukut me trimni. Se duhet me ditë se dhelpna ka shumë marifete. E iriqi e don ma të mirën. Uku e han ata që është i butë si delme. Bacë, nuk e di ku po don me dalë me këto muhabete. Po du me thonë se fajin e ka tjetërkush e pe han krejt dikush tjetër. E dije se djemtë e ilegales si po rrinë nëpër male, pa la, pa hangër, pa vesh, gjumin e bojnë si qetë. Ata nuk e bojnë gjithë këtë sakrificë kundër meje e ti. Unë nuk e di këto. Veç një di me thonë, bacë, që kurrë nuk e lo pa e marrë hakun e vllaut.